rikthyer sërish në studio, ku mysafiri ynë sot është deputeti i Nismës për Kosovën, zotëri Haxhi Shala. Përshëndetje zotëri Shala, mirësevini. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Keni qenë njëri nga deputetët arrestuar për hedhje gazit në kuvendin e Kosovës. Kur do të gjykoheni për këto veprime të cilat i keni bërë? Kur do të gjykohem, mirë është më bëj këtë pyetje gjykatës, sepse ata dinë kur gjykohem, por kur do që gritet akta akuza, edhe në bërë ftesë gjykata që unë do t'i përgjigjim gjykata, sepse hedhen e gazit e këmë me vetë dhjetë plot, edhe nuk do të frikohen ose nuk do të ikin nga ftesa që do t'a kemi nga gjykata. A keni qenë një që do t'arrestoni pas hedhës e gazit? Po, kam qenë njëri, sepse para me e kanë hedhë një pjesë e madhe deputetëve gazit, të gjithë ata deputetës të kanë hedhë gaz, jenë arrestuar, edhe unë para se ta marrë këtë veprim, e kam ditë se që kam pretë edhe kam hedhë me vetë dhjetë pljotë. Kam bërë një veprim politikë të cilin nuk jam pishman as titra për ato që e kam bërë. Në fund të këti muaj pritët të lidhë sërish kuvendi Kosovës. Ju si opozitë, si do të veprani? A keni diskutuar? Veprimet e tëre, këtë sesionin pranë verorë të Parlamentit Kosovës, liderët tanë janë duke analizuar dhe me kodët njëftoni për veprimet e tona të cilat ne si opozit do t'i marëm për gjati sesionit pranverorë. Po besoj që veprimet tona do t'jen ma radikale se këtu dire me tashtë. A duhet kjo kryesi e kuvendit që të thras seancën e radhës kure t'dje që kemi situatën e njëjtë në skenën politike? Kryesia e kuvendit, njëkohësisht edhe kryetari i kuvendit, asë njëherë nuk e ka marë seriosisht thirët e opozitës, për mos thirën e seancëve në parlament, pa ullë të bisedohet si qka është pytje. Ose kanë qenë të shantazhuar nga qarqet të ndryshme, ose kanë qenë të dëtëruar nga qarqet të ndryshme që këta të thirën dhe me gjdo kusht të mbojnë seancëa. Kur dhjetë se opozita gjdo erë ka paralemru që mos thirë seancëa, pëse ne veprimet e të une nuk do t'i ndalim deri në eliminimin e këtyre dy marveshet, të cilat dy marveshet, u vërtetun që kanë qenë marveshët e dëmshme për vendin tonë. Në rrasë që në lidhën deputatën në kuvend, a do të këtë sërish, a do të shojmë skenat e hedhës e gazin nga opozita? Ende nuk kemi marrë, ose nuk kemi marrë një vendim si opozitë, se qka do të bojmë, por njërë di që Parlamenti Kosovës nuk mund të jetë funksional për diri sa në balë të institucioneve të una kemi njështë që të cëtë kanë shkel kushtetutën. Për dhe e sa, këj parlament nuk e shkarkon këtë qeverimës, ja ta nuk japin dërheqe për shkelin e kushtetutës, neve prime të una nuk do t'i ndalim. Vetëm shka do t'i radikalizujem edhe më shumë. Edhe jashtë kuvendit, apo po flitni për brenda salës? Edhe brenda salës, edhe jashtë do t'ket protestët ndryshme, mrena salë, në për gjitha institucionet dhe të fillojmë një të bëjmë veprimet të cëtë, nuk do t'i lëmë njës të cëtë, kanë shkel kushtetusën të në dheqin jeve. A keni diskutuar si opozit, kur pritët të saktohet, ose kur një seancë, një protest e radhës në shesh? A keni diskutuar si opozit? Jo, ende nuk kanë diskutuar për datën. A pritët të mbahet gjatë këti muaj? Nuk e di këtë pytje, sepse këtë qështje diskutojnë liderat e të i partive opozitare dhe nuk kemi informacionet se a do të këtë në këtë mujtë protestat, po prapë do në varët për zhvillimet të cëla do të krejohen në parlament dhe në institucionet të tëna. Kënë se mbahet protestat, a besojnë që do të keni masën e njëjtë të cilën e keni pasur edhe me mëndën tjena? Po ne kemi pas dy protestat si opozit, kemi pas protestat 28 nëndorit edhe 9 nëndorit. Numre i protestuzve veç po vjenë të rritë, sepse kemi arritë që me veprimet të tona të opozitës në kuvend të fusim qështën e të një dy marveshën në gjitha familjes. Dhe sot në gjitha familje, gjitha qytetarë e Republikës Kosovës i diskuton të dy marveshën dhe e vlerëson se janë marveshët të dëmshme për vendin tërë, për thmitë të tyre, për një patetarë, për neve vetë dhe për vetë vendin. Dhe për këtë arsye, protestat shpresoj që vesë shka do të vjene dhe të rritët. Keni kërkuar si opozit shkarkimin e qeveri, dorheqen e qeveri dhe shkuarin e vendit në zgjedhjet e parakoshme. A keni diskutuar për hapat që do të ndërmerë? Do të shkoni me një listë të përbashkët me vetë vendosjen, apo ende nuk është caktuar? Ne, jo që kemi kërkuar shkarkimin e qeveris, ne kemi kërkuar eliminimin e dy marveshe. Po me të kuptuar që
qeveria, ne kemi ditë që qeveria ka shkel kushtetutën, po me vendimin e kushtetutës, qeveria duhet të jap dorëheqje. Por kryeministri po thotë se nuk e kam ndërmend të largohem. Kryeministri shumë gjona ka thonë që nuk është çashtu, po gjithçka ka dalë kundra. Ka thonë edhe presidenti të Fatmir Sidijës që unë s'do të kandidoj, po ka kandidu. Dhe shumë elemente tjera. Atë që ka thotë kryeministri është e kundërta, çdo herë. Aja di shumë mirë se ose onesë s'ka çare pa dhonë një ditë dorëheqje, sepse është shkelësi më i madh i kushtetutës. Por në rast që nuk dërhiqet, ju parashikoni që do të ketë tensione më të mëdha në teren? Në rast që ai nuk jep dërhiqje. Deri tash kena mujtë mi thonë dërhiqje morale, por në qovë se ai nuk jep dërhiqje, veprimet e tona do t'jenë në përputhje me veprimet e ti. Ju thoni që do të ketë pa tjetër zgjedhje gjatë këtij viti. Kur mendoni që është koha më reale që të bëhen? Sa më shpejt që mbahen zgjedhjet, aq më mirë është për vendin. Pasuaj do të jenë shumë më të vogla. Sa më gjatë që të rrinë kjo qeveri, kjo shkilë se kushtetutës në pozit, dame do të jenë më të mëdhaja për vendin. Kështu që kërkoj që sa më shpejt që është e mundshëm të jep drejtë dhe të shkojmë në zgjedhje. Si po funksionon bloku opozitar? Pasi që deri me tani kemi një qëndrim të nismës për Kosovën dhe të AK-s, që të shkohet me një listë të përbashkët në zgjedhjet të paraqoshme, në rast që ato mbahen, mirë po nuk e kemi ende një qëndrim të lëvizjes vetëvendosje. Ne jemi duke lidertarë një duke shqirtuar gjitha mundësitë, ende nuk ka një vendim ose një qëndrim të përbashkë, po me ko besoj që do të kemi edhe këtë vendim, se qka do të bëjmë në qovë se shkojmë në zgjedhje. Po do të shkojmë zgjedhje në shërbim të mbështetjes të qytetarëve të Republikës. Aja që është më e mira do të jetë më e mirë. A jeni duke punuar sinizëm në teren që ti aktivizoni degën në degët elektoratin? Po ne çdo ditë jemi duke ushtrirë në ato pjesë ku nuk kemi pas në degë, kemi pas vetëm krijimin e degëve, sepse ka qenë një kohë shumë e shkurtër gjatë krijimit të nismës, një vjeçare. Dhe më njëherë mas zgjedhjeve filloi edhe problemi ja e Blanoviqit, tash të këtë një dy marveshë, dhe nuk kemi pas mundësi të punojmë aqë shumë në teren, por një kosisht tash edhe përgatitjet për protestat, një kosisht po punojmë në shtrirën, sa më të malë të nismës në gjithë fshatë. A keni marë përkraje për qytetarë, cilë është disponimi qytetarë, pasi që juin edhe në teren? Me të thotë drejtën, deri në vendimin e gjykatës kushtetuese, kemi pas pak një hezitim të qytetarëve. Prej vendimit të gjykatës kushtetuese ka shi dy marrëveshjeve e tash kemi një interesim jashtëzakonisht të madh, sidomos të rinisë, për të qenë pjesë e partive opozitare. E njëkohësisht e nismës. Së fundi është rikthyer tema gjykatës speciale. Çka mendoni a do të ketë sërish tensionin kuvendin e Kosovës gjatë ratifikimit të marrëveshjes që do të bëhen me shtetin e Holandës? Gjithçka që është në dëm të qytetarëve të Republikës së Kosovës, opozita nuk do të jetë duar kryq. Edhe gjykata, gjithçka që është në dëm të qytetarëve të vendit tonë, opozita. Pse nuk duhet lejohet themelimi i kësaj gjykate sipas juaj? Është një sepse kjo gjykatë është një diçka shumë e padrejtë që cilë ju ka bënë vendin tonë në kuti krahasuesh me gjitha republikat e Jugosllavisë. Pse të krijohet një gjykatë speciale ekstra për dënimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës? Në qovë se tish këtë gjykatë për dënimin e krimeve të luftës, jemi dakord, po vetëm për ushtarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës është një padrejtë cila po e bënë ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe vendin tonë. Për këtë arsye jemi kundër kësaj. A dihet kush mund të jenë personat që mund të kapen nga kjo gjykatë? Edhe si duhet të veprojnë ata? Jo, të akuzuarit. S'pa këtë unë nuk di, për këtë pytje mirë është aftëni me lajmë zegën e ditë edhe i din emrat më mirë, po ne nuk dim kush dhe tjetë. Po kush dhe qoftë, pak që pjesh kush dhe tjetë. A duhet të respektojnë thirjet të akuzuarit e mundshëm, të përgjigjet në gjykatës, të dorzohen, të gjykohen, apo ende nuk? Nuk kemi qëndrim, po nuk kemi në qovësoj në të rejës i vendit, duhet edhe nuk mundu shtë të ikësht, e të cijës. Në moment që të fëtën, duhet të lebrovësh. Dërshala, ne të falenderojmë që ishë në studio. Falenderit e nga unë e ju, për ftesën, që për kriba. E ne të ndërruar shikuës, të rikëtajemi sërish në studio, pas një bloku të marketingut.